Nëse hani bukë misri, bëni mirë ta dëgjoni këtë para se të jetë vonë për ju. Misri vazhdon të jetë numër 1 për të mbajtur nën kontroll nivelet e kolesterolit në gjak dhe për të ulur ndjeshëm gjithashtu edhe nivelet e yndyrnave në trup. Përfshirja e tij në mënyrë të rregullt në dietën tuaj do të jetë një zgjidhje produktive në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Ai luan gjithashtu një rol të mirë në prodhimin e energjisë trupore të njeriut. Misri është një burim i shkëlqyer i proteinave, vitaminave dhe elementeve të tjerë ushqyes. Një studim që është bërë tek meshkujt të cilët kishin kolesterol të lartë, pas një trajtimi me produkte misri si dhe ushqime të varfra në yndyr, u arrit në rezultate mjaft të kënaqshme kundër këtyre komplikacioneve. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Misri gjithashtu është një burim i energjisë sepse përmban edhe vitaminën B, gjithashtu të domosdoshme për shëndetin e njeriut. Në vendin tonë një përdorim të veçantë ka zënë buka e misrit dhe gjithmonë është rekomanduar për njerëzit të cilët vuajnë nga kolesteroli. Rezultate më të mira jep nëse konsumohet me kos i cili duhet të ketë sa më pak yndyrë të jetë e mundur. Misri është cilësuar gjithashtu si një zgjidhje produktive për të shtuar në dietën tuaj. Misri mban konstant nivelin e kolesterolit në gjak pasi do të ulë ndjeshëm nivelin e yndyrnave në trup. Ai luan një rol në prodhimin e energjisë trupore të njeriut. Misri është një burim i vërtet i proteinave cilësore dhe vitaminave. Një studim i bërë tek meshkujt të cilët kishin gjithashtu nivele të larta të kolesterolit pas trajtimit me produktet e misrit, u bë e mundur gjithashtu edhe mbajtja nën kontroll e këtyre komplikacioneve. Misri është një burim shumë i mirë i produkteve ushqyese, është i varfër në yndyrna dhe arrin të japë rezultate mjaft të kënaqshme kundër këtyre komplikacioneve, citoi studimi. Misri gjithashtu është një burim shumë i mirë i rritjes së energjisë të trupit, sepse përmban vitaminën B të domosdoshme për njeriu. Në vendin tonë një përdorim të veçantë të ze edhe buka e misrit dhe gjithmonë është rekomanduar për njerëzit të cilët vuajnë nga hipertensioni. Rezultate më të mira jep nëse konsumohet me kos i cili duhet të ketë sa më pak yndyrë. Ndonjëherë harrojmë se sa e teprojmë me konsumin e bukës. Njerëzit të cilët janë intolerant ndaj glutenit ose vuajnë nga sëmundje celiake, por nuk janë të vetëdijshëm për këtë, shpesh ndihen edhe të fryrë. Ato gjithashtu mund të kenë probleme për të shkuar në tualet sepse zorët e tyre janë të bllokuara. Mund të mos jeni intolerant ndaj glutenit, por keni një ndjeshmëri të lartë kur konsumoni grur dhe drithra të tjera. Nuk është e këshillueshme që buka e blerë në dyqan të qëndrojë në frigorifer. Molekulat e 27 së bukës rikristalizohen shumë më shpejt në temperaturën e ftohtë dhe bëjnë që gjithashtu buka të bajatet. Buka është një lëndë ushqyese shumë e rëndësishme dhe komplete për organizmin. Ajo i sjell organizmit substancat ushqyese më të nevojshme dhe vitale. Makrosubstancat, proteinat, yndyrnat, karbohidratet dhe mikrosubstancat ushqyese, mineralet dhe vitaminat. Buka është një burim interesant i proteinave me prejardhje bimore. Normalisht, kur vjen puna te mirëqenia e organizmit tonë, njeriu bën disa zgjedhje, edhe natyrshëm lind pyetja: cila është më e mirë për organizmin tonë, buka e grurit apo ajo e misrit? Normalisht buka e grurit është më e preferuar nga të gjithë, por për një kategori të njerëzve do të ishte më mirë që të konsumonin sa më shumë bukë misri, fiton Healthline. Këto janë arsyet të thjeshta. Misri vazhdon të jetë numër 1 për të mbajtur konstant nivelin e kolesterolit në gjak pasi ul ndjeshëm grafikun e yndyrnave në gjak. Ai luan një rol në prodhimin e energjisë trupore të njeriut. Misri është një burim i vërtet i proteinave dhe vitaminave. Në një studim të bërë me meshkuj të cilët kishin kolesterol të lartë, pas një trajtimi me produkte të misrit si dhe ushqime të varfër në yndyr, u arrit në rezultate mjaft të kënaqshme. Misri gjithashtu është një burim i energjisë sepse përmban vitaminat B të domosdoshme për shëndetin e njeriut. Në vendin tonë një përdorim të veçantë ka zënë buka e misrit që gjithmonë është rekomanduar për njerëzit që vuajnë nga hipertensioni. Atë mund ta shoqëroni gjithashtu edhe me produkte të ndryshme siç është kosi ose dhe dhalla. Misri është një produkt me kalori të ulta që ju mban të ngopur për më gjatë. Një kallim me misër në mallësi mesatare ka vetëm 77 kalori, por gjithashtu
lejon që të mos merrni edhe shumë karbohidrate në shëndet. Nëse dëshironi të shmangni karbohidratet e thjeshta të tilla si orizi i bardhë, atëherë përfshini ushqimet me drithra të tilla si misri në dietën tuaj të rregullt. Siguroheni burimin kryesor të karbohidratit nga misri. Edhe pse ka një shije të ëmbël, kalliri i misrit gjithashtu ka edhe një element ushqyes që do ju mbajë më të ngopur për periudha më të gjata ditore, duke evituar kështu dëshirën për ushqime jo të shëndetshme. Misri është një zgjidhje shumë e mirë edhe për të konsumuar nga personat që vuajnë nga diabeti, sipas Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve. Rreth 40% e amerikanëve do të zhvillojnë diabetin e tipit 2 gjatë jetës së tyre, dhe njerëzit në moshën e mesme dhe të moshuarit janë ata që rrezikojnë më shumë. Ndërsa mistri konsiderohet gjithashtu një ushqim i cili mund t'japë rezultate fantastike për mbrojtjen e organizmit, përfshirja e tij në dietën tuaj gjithashtu mund të ofrojë një mbrojtje sidomos nëse keni llohatje të sheqerit në gjak. Mistri është një zgjidhje shumë e mirë edhe për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ekspertët e cilësojnë konsumin e mistrit si një zgjidhje natyrale për të bërë pjesë e dietave tuaja të rregullta. Mistri ndihmon edhe në parandalimin e problemeve të syve. Studimet tregojnë se nivelet e larta të kolesterolit në trup mund të shkaktojnë komplikacione në shëndet, por nivelet e larta të karotenoideve të mistri janë të lidhura me një rrezik të reduktuar të kataraktit dhe degenerimit makular. Një studim tregoi se ulet deri në 43% niveli i këtyre problemeve nëse shtoni vazhdimisht mistrin në dietën tuaj të rregullt. Përfshirja e mistrit në dietën tuaj sigurisht që do të luajë një rol pozitiv edhe në betejën kundër këtyre komplikacioneve, citoi studimi. Ekspertët e cilësojnë gjithashtu mistrin si një zgjidhje mjaft të mirë kundër këtyre komplikacioneve. Mistri është një produkt shumë i mirë për shëndetin e zorrës së trashë. Mistri është një burim i fibrave të tretshme dhe gjithashtu edhe atyre të patretshme, të cilat do ta mbajnë edhe sistemin e zorrës së trashë në një gjendje më të mirë. Ulëntimet kanë treguar se bakteriet e mira në zorë mund të luajnë një rol pozitiv kundër këtyre komplikacioneve. Mistri është cilësuar si një zgjidhje për persona të cilët vuajnë nga komplikacionet e zorrës. Prandaj edhe konsumi i bukës së mistrit në këto raste mund të jetë një produkt vendimtar kundër këtyre shqetësimeve. Ushqimet me drithra të plota si mistri ndihmojnë edhe kundër problemeve kardiovaskulare. Testet laboratorike kanë treguar se mund të ndihmojnë gjithashtu edhe në parandalimin e arteriosklerozës, duke ulur kështu nivelin e kolesterolit të keq dhe duke ndikuar në kolesterolin e mirë. Mistri gjithashtu përmban vitaminën C, vitaminën B6 si dhe kalium, magnez, të cilat do të parandalojnë edhe problemet të cilat lidhen me shëndetin e zemrës. Sipas Healthline, mistri është një produkt shumë i mirë ushqyes. Sipas të dhënave të cilave u referohemi, mistri pavarësisht nga ngjyra është i pasur me vlera ushqyese, antioksidant, beta-karoten dhe lutein, elementë të cilët do të japin një mbrojtje më të mirë për shëndetin tuaj në tërësi, citoi studimi. Mistri ka një shumëllojshmëri të gjerë të përfitimeve konstante shëndetësore, i cili cilësohet gjithashtu si një përbërës thelbësor në kuzhina që mund t'i kushtoni më shumë rëndësi. Mistri është një ushqim i cili ka vlera të larta ushqyese dhe jo vetëm që siguron kalori që nevojiten në baza ditore, por edhe për një metabolizëm më të shëndetshëm. Gjithashtu është i pasur me vitaminën A, B dhe E dhe shumë minerale. Përmbajtja e lartë e fibrave luan një rol të rëndësishëm në parandalimin e sëmundjeve në zemër, si kapslloku, hemoroide dhe problemet e zorrës së trashë. Përmban antioksidant që veprojnë si anti-inflamator që ndihmojnë në parandalimin kundër problemeve të Alzheimerit. Ulëntimet tregojnë se mistri është një burim i shkëlqyer për shumë njerëz dhe persona të cilët kanë intolerancë ndaj glutenit ose vuajnë gjithashtu nga nivelet e tensionit të lartë dhe problemet që lidhen edhe me shëndetin e zemrës. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme,
masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu.